Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse e shihni këtë insekt në shtëpi, nuk duhet të avristni, ja pse? Gjithë kush mund të alarmohet nëse shen një insekt shumë këmbësht në shtëpi. Zakonisht kylloj insekti ka 5 mbëdjet këmbë dhe mund të lëvist 1.3 metra në sekund. Për këtë arsye, ti ka pësh në shtëpi është edhe më e vështirë. Po ashtu, si kur se gjdo gjales në bot, edhe një shumë këmbësh e ka një qëllim. Shumë këmbësh e shtëpis janë të njohur për vrasin e insekteve të tjera të dëmshme në shtëpi, ata vrasin mizat dhe buburecat. Kështu ata jo vetëm dihmojnë të zhduk një insektet e pa dëshiruara në shtëpi, por gjithashtu nuk kryojnë në rjeta dhe nuk mbartin së mundje. Këto janë mënyrat për të larguar insektet nga shtëpia pa përdoru kimikate. Kur bëhet fjalë për largimin e insekteve nga shtëpia, të gjithë jemi të interesuar për metodat më efektive dhe të shëndechme. Astë kusht nuk do që të përdor kimikate në ambjentet ku jetojnë fëmijët. Për këtë arsye, ne do t'ju tregojmë disa produkte që nuk janë të dëmshme dhe që kanë rezultuar të jenë shumë efektive në largimin e instekteve nga ambjentet ku jetoni. Mentja Merë një disa gjethë e menteje, shtypini dhe shpërndani në të gjitha dhomat. Aroma e saj do të pengoj që insektet të futen në shtëpin tuaj. Gjetet e mentes mund t'i vendosni edhe në dolap midisë robave. Në këtë mënyrë do të kenë arom të mirë dhe do të jenë të mbrojtura nga insektet. Soda e bukës ndryshen nga mentja soda vret insektet që gjenden tashmë në shtëpin tuaj shpërndajeni në për shtëpi, veçanërrisht në cepa ose poshtë mobiljeve. Soda e bukës i vret insekte duke i dehidratuar. Ekualipti, livandoja dhe rozmarina. Vajrat e këture bimeve janë jarë efektive në mbajtjen larkë të insekteve. Ato mund të përdoren duke kombinuar 5 pika nga 3 vajrat respektiv në një gotë me ujë. Masën e hedhim në një shishe spray dhe spërkastin vëndin ku janë insektet. Vaj i mentet, insektet sidomos me rimangat nuk e durojnë dot aromën e vaj të mentes. A i mund të përdoret për tim batur ata largë në të njëjtën mënyrë si vajrat e mëstipër. Uthula, ashtu si me vajrat edhe uthullon mund t'a apërzdini me uj dhe të spërkastin në shtëpi. Aroma ndoshta nuk do të jetë më e këndshmja e mundshme, por do të largohet shumë shpejt. E rëndëstishme është që rezultate do të jenë të mira. Keni buburreca në mure, të dera për në gjdo të të shtëpis, me siguri të gjithë e dinë se sa e bezdishme është të gjitha kjo. Përveç kësaj është i rritues dhe faktis ato bëjnë pis të gjitha ambjentet ku qëndrojnë, Kjo i bën akoma dhe më të pa dëshiruara në shtëpi. Ku ka ushqime apo e në të palara, ata janë aty. Pastroni të gjitha ambientet, sepse ato mund të shkaktojnë allergji. Në byllë një plasaritit në murë, sepse është hyrja kryesore për ta. Ka një mënyrë fantastike për të eliminuar nga shtëpia, shumë më shpejt nga sa mund të kishit menduar për këtë ju duhen vetëm disa përbërës. Përbërësit janë një dyta filxan qaj mil, një qepe grir, 3 dirë në katër luk gjele acid borik pluhur të cilin e gjeni në farmaci, pak sheqer dhe pak bir, përgatitja dhe përdorimi. Idhe të gjithë përbërësit në një en mesatare, dhe përëzjeni mirë deri sa të bëni një pastë homogene. Vendose një përëzjerje në të gjitha zonat ku keni pikasër buburreca. Stigurohni që të mba një larkë fëmijet ose kafshët nga kjo përëzjerje pasi është toksike. Shumë shpejt do t'i gjeni të gjitha insektet të ngordhura rreth përzjerjes. Largoni milingonat nga shtëpia me këtë përbërës natural. Nëse keni milingona në përshëtëpim, mjafton të vendos një pakës kanel në zonat ku ato përqëndrohen dhe milingona të largohen sa hapën bëllë sytë. Kjo sepse aroma e kaneles e cila është mjaft e fort edhe për njërzit për milingona të shkatë Aktualisht këta mësafir të bezditshëm mund të kenë filluar festën në shëtëpim tuaj. Ju përpiqeni të zhdukni një nga një këto insekte të vogla, por ato vazhdojnë të shfaqen ditën tjetër dhe tashmë janë kthyer në një acarim të vërtet për ju. Këto insekte të vogla punitore mund t'i largoni me metoda të ndryshme pasi ato fillojnë të shfaqen kudo, në kuzhinë, në dhomën e gjumit apo edhe në probleme të tjera. Padyshim e dini se milingonat të rriqen nga ushqimi dhe për shumë njërës këthehe në një mazhë të vërtet. Sigurisht gjëja më e mirë që ju mund të bëni për të ndaluar milingonat të hyjnë në shtëpinë tuaj është duke larguar dhe mbyllur mirë sheqerin, bukën dhe të gjitha llojet e produkteve që i tërhiqen ato. Me gjitha të, për të eliminuar mësafirët e pa dëshiruar, egzistojnë disa mënyra efektive dhe naturale duke shmangur kështu edhe kimikatet të cilat ndikojnë negativisht në mjedis, por mënyra më e mirë që ju kryen pun me njëherë është ajo me karnel. Këto instektet të vogla puntore orientohen për mes aromës, por një arome fort si ajo e karnelës i qorodit shqisat e tyre, duke i bërë të largohen për të qënë më të sigur vini pakës kanel në përcepat e mureve të shtëpis dhe milingonat nuk do të duan të, të kthehen më kur jase si të qlironi shtëpin nga mizat uthulla e mollës, hitni gjusë më gotë me uthull të ngrotë molën në një kavanoz qelqi vendos një hink në të dhe mbajni në një zonë ku mizat qëndrojnë më shpesh Miza do të ndjekin aromën e uthullës dhe do të ngeli në kurth. Karafili Mizat nuk e durojnë do të aromën e karafilit. Meri 6 dhe i në 12 karafili dhe ngullin i në 2 gjusma limoni, të cilat mund t'im bani në të rrezën e bukës ndërsa jeni duke ngrën. Kastraveci Aroma e kastravecit ka efekt të pa dëshiruar të këmizat. Prijeni një kastravec në copa dhe vendosen jatë të, Në zonat më të populluar nga mizat, ose edhe të kohë i plerave që ato të mos të lëshojnë vezë. Këshilla e fundit por jo nga rëndëstia është që të ambani shtëpinë pastër, të jitë një plerat regullisht dhe të mos të linjë ushqimin të prishet. Mjalti Mjalti është shumë të reqës për mizat dhe për insektet, a i shërben si një kurthi ëmbël për tokë prisni një shishe plastike sa maafrë grykës dhe mbusheni me uj me sapun. Pjesën tjetër të prerë të grykës, lueni me 2 lukë qaj me mjaltë dhe vendose një kokë poshtë në shishen e mbushur me uj. Miza do të tërhiqen nga mjalti dhe do të bien brënda në uj. Borziloku Aroma e mjire borziloku t'imban mizat largë. Gjetet e thata të bërzi lokut mund t'i fusti në qeste të pëthitura mirë dhe t'i varnja t'o pran dritareve dhe dyrve tuaja. Vera Mizat janë të apasjenuara pas verës të kuqe dhe të bardhë. Bushni gjusë të mgotë me verë të kuqe ose të bardhë dhe lëreni në një zonë të shtëpis ku ka shumë miza. Ato do të bijen shumë shpejt në kurthë. Qese plastike të mbushura me uj Mbushni një qese plastike me uj dhe mbaj një pranë në balkon dhe në dritare dhe kjo qese unë gjanë mizave si një rjetë me rimange të cilat ato do e shmangin. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftërm gjithashtu, të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato, falemin derit që e pa të video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.